Enkeleda Libea i ka reaguar pas vendimit të gjykatës së apelit për vulën e PD-s, të cilin e ka quajtur një ogur të mirë për demokratët. Me anë të një postimi në rrjetin social Facebook, Libea i thotë se kjo nuk është ditë triumfi për askënd, por një ditë për reflektim lidhur me ato që kaloi PD-ja. Ai fton gjithashtu të gjithë demokratët që të lënë më njëm pak kënaqësi dhe të bashkohen me të për betejën e zgjedhjeve vendore të 14 majit.